Komodita Home vjen me ofertën gigante në dyshekun më të sofistikuar në treg, pra bëhet fjallë për dyshekun hybrid. E për ashtu, muaj i qershor ka me qenë muaj i surprizave, pse po e ceki këtë për shkak të zbritjet të mëdhat që po ofrojmë çdo herë për konsumatorët tonë, sepse gjithmonë kemi për qëllim të përfshijmë një asortiment të gjerë produktesh. Dhe për qëllim kemi që t'i përmbushim nevojat shtëpiake apo edhe personale. Si produkt, është lansuar në treg në shtatorin e vitit 2019. Pra në gamën e gjerë të produkteve Komodita Home është dysheku hybrid. Ky dyshek i dizajnuar nga ekspert italian, po ashtu edhe është prodhuar nga ekspert italian. Cilësia e lartë italiane gjendet në përbërjen e ndërlikuar të dyshekut. Përbohet nga 5 shtresat të prodhuara me teknologjinë më inovative. Ku përshin këto shtresat të cilat janë shkum poliuretane, shkum memory, sustat individuale të cilat i përkasin linjës më të avancuar sa i përket prodhimit të dyshekëve. Pra bëhet fjalë për linjën Pocket Spring, po ashtu dhe mbështjellësi me mbushje mikrofibrash. Lartësia prej 30 cm e dyshekut hibrid i jep pamjen madhështore çdo kornizë shtrate. Kurse ndjenja e rehatisë që ofron duke mbështetur pjesën e trupit, secilën pjesë të trupit, bën se t'ju mungojë dyshekut gjatë gjithë ditës. E tani për klientët e saj, Komodita Home ka sjellë një mundësi të madhe për të kursyer 500 euro duke bërë dyshekun hibrid për dy persona me zbritje. Sepse 500 euro të kursyera janë 500 euro të fituara. Të gjithë ju që dëshironi të bëni gjumin më të mirë, të zgjoheni me super energji dhe të jemi produktiv gjatë gjithë ditës, tani është mundësia si asnjë herë më parë ta bëni dyshekun hibrid tuajin duke kursyer 500 euro me 10 vite garancion. Pikërisht pra dysheku hibrid është dysheku më i sofistikuar në treg e krijt kjo fjalë që përbohet prej disa shtresave që i përkasin teknologjisë inovative. E këto shtresa po ndalem t'ju tregoj cilat janë shkum poliuretane, është shkuma memory, po ashtu janë susat individuale, tash po tregoj krejt se sa centimetra përbohet dysheku. Fillimisht është baza e dyshekut që përbohet prej 3 cm, shkum poliuretane, por me një densim më të lartë për arsye që i siguron mbështetjen e duhur shtresave sipër. Pas 3 cm shkum poliuretane vin 14 cm susa individuale. Këtu susa, të cilat janë i përkasin linjës më të avancuar sa i përket dyshekëve, pra i përkasin linjës Pocket Spring, të cilat janë të mbështjellura secila me material, ku janë të pavarura njëra prej tjetrës dhe i ofrojnë mbështetjen e duhur trupit. Pas 14 cm susa elastike, vin edhe 4 cm të shkumës poliuretane, por kjo me një densi mesatare. Pas kësaj, vin 6 cm shkumë memory foam. Të gjithë e dim se sa e rëndësishme është shkuma memory foam për arsye që i ofron trupit mbështetjen e duhur në pjesët kyçe të saj. Pjesën e shpatullave, pjesën e barkut edhe pjesën e këmbëve. Pra e bën trupin të mos ndjejë fare presion gjatë shtrirjes në dyshek. Pas kësaj, vin 2 cm strukturë poroze që mundëson aerosjen e dyshekut, pra ne mundëson që të flejmë në temperaturën e duhur. Dhe pas kësaj vin 1 cm materialit viskoz, i cili është i mbështjellur edhe dyshekut mund të vrejet në pjesën e sipërme të saj, një material i cili është mjaft i butë, një material që krijon një ambient higjienik, larg bakterieve dhe alergjive, kështu ka veti antibakteriale dhe antialergjike. Por Komodita Home nuk ndalet me kaq. Ofertat nuk përfundojnë këto. Zbritje të mëdha ofrohen edhe në kategori të tjera të produkteve, si pjesa e gjumit, e fëmijëve, aksesorë dekorativ të kuzhinës dhe valizhet e udhëtimit. Ju po ashtu mund të merrni dyshekun memory me 50% zbritje dhe të sjellni dyshekun tuaj të vjetër duke fituar edhe 50 euro ekstra. Në Komodita Home, ju kursani para dhe fitoni cilësinë.